Nuk është e njëjtë pamja si në kohë virozash në qendrën shëndetësore numër 10 pranë zonës së Oxhakut në Tiranë. Nuk ka njerëz që ankohen apo kërkojnë ndihmë mjekësore për COVID. Ata reagojnë ndryshe nga çdo rast tjetër infektimi apo patologji. Madje edhe kur kanë shenja të ngjashme me sëmundjen që po trondit botën, qytetarët nuk vrapojnë drejt klinikave duke mos dashur të besojnë se janë infektuar, por edhe për të mos u ekspozuar. Në qendrën shëndetësore numër 10, 20 qytetarë aktiv po trajtohen nga mjekët e familjes, ku mesatarisht një i tillë ka 10 deri në 12 pacientë. Jonita Diko tregon për Report Televizion se numri i të infektuarve është rritur gjatë muajit gusht dhe vazhdon të rritet. Një pjesë e konsiderueshme bashkë me shumë shoqëruese që ata kanë, kanë pasur nevojë për një trajtim më të veçantë. Duke marrë konsulta dhe nga specialistët, pneumologët dhe infeksionistët, çdo një terapi, ndryshe nga format e lehta, duke marë antibiotik intramuskular ose intravenos, të cilët janë kryer në shpit e pacientve, ose pjesa më e madhe kanë preferuar që të kryen edhe në qendër shëndetësore këto terapi. Jonida Diko thotë se për shkak të frikës qytetarët hezitojnë të shtrohen në spitalet COVID, por një vendim i tillë nuk mbetet në dorë të tyre. Qëndron një hezitim i momentit nga pacienti, por gjendja vlerësohet në fillim nga mjeku i familjes. Në qoftë se e shikon që gjendja e pacientit është e rënduar, telefonon 127. 127 shkon te familja e qytetarit, bën matin e parametrave që duhet të ketë një pacient, dhe pastaj ai vendos dhe flet me mjekun e familjes për një terapi që duhet të vazhdojë në shtëpi, që bëhet një terapi me injeksione, ose pacienti kur shef që është me simptoma më të rënduara dhe me të gjithë parametrat që nuk po funksionojnë normal, ai është detyruar ta marr pacientin në spital. Mjekja shpjegon se një nga shenjat kryesore të pacientëve të prekur nga COVID është gjendja e rënduar psikologjike, faktor ky që ndikon tek ata, por edhe tek familjarët. Përshëndetje të gjithë qytetarëve. Ky është një virus që do na prek të gjithëve. Duhet ta kalojmë forma të lehta, duhet të jemi vigjilent për simptomat që kemi, të drejtohemi direkt, mos lëmë këto simptoma të agravohen dhe duke çuar shëndetin jo në një fazë të mirë, por duke kapur simptomat sa më shpejt, duke drejtuar mjekut të familjes ose specialistit, ata do marrin shërbimin sa më të mirë dhe do kenë mundësi të rikuperohen dhe të shërohen sa më shpejt.